O Hoxhe, të takon thot të vishesh me çarçaf të bardhë, si arabet, e vetmja gjë që nuk po e respekton. Përse? Atëherë, që ta dish, ta marrësh vesh, unë jam shqiptar. Jam musliman shqiptar. Islami është fe universale. Ti jesh musliman, nuk do të thot që një musliman të ketë vetëm një veshje të caktuar. Veshjen e arabëve e kanë arabët. Ne shqiptarët kemi veshje tjetër, kinezët kanë veshje tjetër. Gjithsesi, ajo që të bën musliman nuk është veshja, por është besimi. Ne adhurojmë Allahun e lartësuar një të vetëm. Besojmë dhe pasojmë profetin Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, të cilin Allahu i lartësuar e ka dërguar si profet për gjithë njerëzit, për arabët dhe për jo arabët.